prej ditës së shtunë ju në fakt keni akuzuar se, po themi akt padia, të cilën e keni konsideruar paçavure, është bërë me bekimin e Zotit Rama. Por si e komentoni faktin që, po themi në akt padi, ka ngjashmëri konkluzionet, po i shuaj, ka ngjashmëri të frikshme me deklaratën e sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken, kur ju shpalli non grata, që në fakt thoshte për ta lexuar në cilësinë e tij zyrtare, veçanërisht si kryeministër i Shqipërisë, Berisha ishte i përfshirë në veprime korruptive të tilla si shpërdorimi i fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike, përfshirë përdorimin e pushtetit për përfitime personale dhe për të pasuruar aleatët e tij politik dhe antarët e familjes së tij. E kam thënë dhe e them përsëri, kur një fakt i vetëm të paraqitet, un marr çdo vendim. Më fal një minutë. E kam thënë dhe them, kur një fakt i vetëm të paraqitet, un marr çdo vendim. Por të garantoj se me falsitete, me trillime, me shpifje, kur nuk mund të ketë gjë që të detyroj të rrhiqet Sali Berisha. Prit, ja pra janë këto që dëshmojnë se janë reforma nga cilat kanë përfituar qindra mira shqiptarë. Qindra mira shqiptarë. Dhe që jam krenar për to, sepse transformova çështën e pronësisë. Në qoftë se një familjarimi ka përfituar një metër katror, me që jemi tek trull, këtu në kundërshtim me ligjin, atëherë unë jam përgjegjës. Prit, të lutëm, një minutë, të lutëm, shiko, deklaratat janë deklarata, unë nuk kam dhënë përgjigje deklaratave. Ti koti, ti mund t'i lezosh një herë, po unë një përgjigje kam. Unë jam, ju kam dhënë përgjigje edhe ja përgjigje çdo deklarate. Por, të thush se ku i mori parat ky që hyri me 113 metër tokë dhe doli me 5 milion, si që bëjnë organet e George Sorosit dhe skapistet e Edi Rams, do të thotë të mashtrosh në mënyrën më groteske, sepse ai që përfundoi me 5.4 milion euro, ai ishte investitor me marrëveshje të firmosur, të notarizuar që në vitin 2008. Ai me bashkëzhvilluesit e tjerë apo bashkëzhvilluesit e tjerë, po mirë. Tre vetë, vendosi kontributet në themel të këti aktiviteti, dhe kontributit ti ishte jo 113 metra tokë sa që mashtrojnë skapistet dhe për cilin mediat e Sorosit. Jo, ishte 1300 metrë, 1250 metrë katror tokë, sepse ai bleu tokat e kushërive të vetë. Pritani, kushtë dojt përsërit shpife, let përsërit s'kam asnjë gjë, por them prap, në dacibaun e tyre është e shkrojtur, Fatmir Bektashi ka deklaruar, ram dakord, që të shesim apartamentet në themel, pra ram dakord me dy ortakt e tjerë. Atëherë, çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që qindra e qindra apartamente, është qindra e qindra apartamente, u ndërtuan me paratë e shitjeve në themel. Ndërtuesi Fatmir Bektashi vendosi më shumë para. Abi Maltezi vendosi më shumë tokë, disa herë më shumë se ajo tokë, se bleu tokën. Jim Begeja vendosi ato që vendosi, por ata të tre, si bashkëzhvilluesi, kanë firmosur një marrëveshje të notarizuar. Atëherë, sa e ndershme është
Sa e ndeshme është të thush që hyri me 100 metër tokë investim dhe doli me 5 milionë? Sa e ndeshme është? Nuk ka gjë më të paftyrë dhe më të pandeshme. Hyri me 1300 metër tokë, hyri me 45.000, me 60 milionë lekë dhe hyri me të gjithë shërët e ti sa i takonin nga shitja e apartamenteve në gropë si kunder edhe ortakët e ti, njeri me 20, tjetri me 35, tjetri me 25. Pra, me qofë se ka një gjë, të qartë si kristali, po të mos fshihen, qindra kontrata bankare, qindra kontrata të noterizuara dhe fatura bankare që dëshmojnë shitjen në themel me çmimet që a dini ju tani, se tani po mësoj dhusë të gjëra, nga 680 në 730-50 euro metrin 4 orë, e cila e përbënte në atë kohë absolutisht çmimin më të lirë, 200 metra më tutje, shiteshin me 960 euro, jo në themel, por të përfumura. Pra, ata të cilët nuk duen të përtypin shpifje, trillime, apo të vazhdojnë trillimin, nuk mund të shtrojnë pyetjen se si u bë ky dialosh, si u bë ky dialosh me 5.2 milion euro fitim pas 12 viteve zhvillim të zonës. Këta të tre ndërtuan 17 palate, duke shitur në çdo palat që nga themeli apartamentet, zgjodhen vetë me vullnetet e tyre. Kjo është vërteta, po këte e fshehin, sepse duan të krijojnë, duan të bëjnë të besueshme gënjeshtrat e tyre. Është kjo pra, si mund pranoj unë një gjë të pavërtet, si mund pranoj unë, më falë minut, që ky person ishte, si thonë Soros Mediat, një investitor misterioz, një patrupsi. Ky ishte një investitor me marrëveshje, të dërguar të noteri, tre palshe, që në vitin 2008, dhe marrëveshje të anulluar, kur Edi Rama ja u blokoj gropën. Pra, çfarë favori është bërë këtu ati? Dhe ky, dhe vetë Dasibau e tyre, thotë se gjatë gjithë kohës pati këto marrëdhënie, por në fund konkludon se ky vetëm vitin 2018 u çfaq si investitor. Nuk ka mashtrime të tilla, të janë të turshme, por ky është akti, ky është niveli i kësaj drejtësie të kontrolluar nga Edi Rama.